Marveshja e stabilizim asociimit është një dokument për mes cilës Kosovës i është premtuar një perspektiv e qartë evropiane. Naturisht se kjo perspektiv mbetet teorike, për aq kosa nuk përcillet edhe me hapa konkret drejt antarësimit. Në këtë kontekst, Qeveria Republikës Kosovës ka marrë vendim që gjatë vitit 2022, apo 6 vjet e gjysëm pas hyrjes në fuqi të MSA-s, të aplikojmë për antarësim në bashkimin evropian, me një shpresë shumë të fuqishme që edhe bashkimi evropian do i përgjigjet pozitivisht kësaj kërkese apo këtij aplikimi ton, sidomos nisur nga fakti që Kosova është ende vendi vetëm i cili nuk ka aplikuar për këtë status. Performanca e buxhetore në 3 muajt e parë të vitit 2022, në bazë të statistikave që kamën për datën 5 prill, deri në datën 5 prill, kemi një rritje të tyrave, sërish rritjeve tyra buxhetore në raport me vitin para prak për 25.4%, dhe më thonë, për 1/4 apo ndikun 120 milion kemi më shumë të hyra në buxhet sa që kemi pas vitin e kaluar, e viti i kaluar ka qenë një vit jashtëzakonisht i mirë. Kjo tregon që përkundër brengave dhe përkundër dëshirës që të ngjallim një lloj panike tek qytetarët për krizë ekonomike, numrat e kundërshtojnë këto në mënyrë të fuqishme. Rritja ekonomike nuk matet me vrejtime ose me bindje ose opinione, mirë po janë statistika të vrashta të cilat grumbullohen nga disa agjent, për shkak nga agjencia nxitësuese statistikave, nga banka qendrore, nga administrata tatimore e Kosovës e të ngjashme, dhe do të ishte palogjikshme të diskutojmë mbi vërtetësinë e këtyre shifrave. Ajo që mund të diskutojmë që i bie sferës normative është se a mjafton kjo rritje ekonomike për mi adresu sfidat me cilat ballafaqohemi apo jo, mirë po si e tillë nuk mund të kundërshtohet.